Alexis Tsipras, i cili me shumë jasa do tjetë kryeministri i ri i Greqisë, është një 41 vjeçar i diplomuar për inxhinieri. Ai shfaqet në skenën politike si një kandidat i Partisë Komuniste Greke. Në vitin 2006 është kandiduar si kryebashkiak i Athinës. Lidhja e tij me Sirizën, Partinë Radikale të Majtë që u krijua në vitin 2004, lindi kur Tsipras u bë pjesë e Sirizës në vitin 2008, parti e cila u identifikua shumë me të rinjtë e pakënaqur grek. Në një kohë kur vendi sapo ishte prekur nga kriza e thellë ekonomike. Që prej atij viti e deri në zgjedhjet e fundit lokale, partia Siriza me politikat e saj populiste anti-europiane ka ardhur në rritje e sipër. Ata që e njohin nga afër zotin Tsipras janë shprehur se asnjëherë nuk e ka pasur problem të përdorë çdo formë presioni, vetëm që të arrijë qëllimet e tij politike. Zyrtarët e policisë i faturojnë atij edhe inkurajimin e protestave të dhunshme që tronditën Athinën vitet e fundit. Të gjithë e pranojnë dhe mes tyre edhe vetë Bashkimi Evropian që Tsipras është një takticien i zgjuar politik. Kjo vendosmëri e tij e ka bërë akoma më të paqartë ardhmen e Greqisë, që është një hap nga dalja prej eurozonës dhe me një situatë të turbullt ekonomike e politike.